Përshëndetje. Sot kemi një video bëj make-up me mua. Unë s'di të bëj make-up, po do provojmë bashk. Para gjë që duhet kemi kur bëjmë një make-up është një kapse flokësh. Na duhet për të kap flokët, që mos i bëjmë make-up. Okej. Okay. Unë mbasi lava fytyrën, se zakonisht e laj fytyrën. Unë mbasi laj fytyrën, përdor këto dy krema. Nuk është reklam, se I kam bler me lekët e mia dhe janë të lirë. Ky është për rrathë sy, për sy domethënë, kurse ky është hidratues. I kam bler vetëm se janë 100% vegan, kështu thonë se nuk e di vërtetën. Tani marrim. Marrim këtë gjën këtu, edhe këtë gjën këtu. Do thua se pse janë marka të ndryshme, po ku dëgjon o vlla kështu I kam bler? Këto kam gjetë më lirë, këto kam ble. Marim këto të dyja, edhe nga që janë dy ngjyra të ndryshme, nëse dallohen, unë I përzi këto të dyja që të gjej ngjyrën e fytyrës time. Po, e vërtet është. Ja, I përzi kështu të dora, që të lyë fytyrën. Po, nga që nuk jam së më lyë, ka që shtruj. Se në fillim do marim këto, vla. Alan Koma, është firmata. Do e hapim. Nuk e di për çfarë është kjo. Unë thjesht e përdor këtu. Kaq. Kam pan një tëp që bëjnë dhe gjenat kështu dhe me thënë. Okej, okay, e myllim këte. Edhe fillojme hapim me dorë këte. Nuk kam sponqa e ponqa unë. I hapim edhe I kësat tjetërës. Ja kështu, ja kështu. Tani përzijem këtë që hollon të dora, dy ngjyrshat. Okej, okay, do dhe pak të bardhë kjo. Unë se ka marrë... O? O? Na marroj kjo, duke na e la për gjysë. Oh. Sa se nga maroj? Ta shku maro kjo, sa mëse kam përdar. E laka qisi mirë këtë gjën. Edhe e bëm për shumë fytyrë. Edhe të qafa, se jona është prapë dhe kjo. E filloj me hapin të një me dorë. Do thoni jo, po blej full që o gëtëse. Një këto lek që ke, pëse lyush me dorë. E pra kjo është e keqja kur ka robi lek. Nuk blej do t'i full që për vete. Shaka, nuk është e kam lek. Po dua të regoj që kam lek, kështu gjojnësh. Ah, tani do marim te. Kjo është laps për vete, tani t'marë këte apo këte? Okej, okay, po marrë lapsin, se e kam më kollaj. Sa rritë tani gjithë penelin e kësajton. Marrim lapsin dhe e bëjmë shumë. Tik, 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 tik. Që e bëna vetën. Kështë është kur do më lypë pa pastyrë, pa jo. Të marrë pastyrë e këthehem. Ja, kështu po si. Mbaruam punë dhe me lapsin. Tani marim një rimel. Kemi këte gjën këtu kloralit. Thot që I ngren 5 herë, thot. Për pjet I ngren. Kemi dhe këtë këtu. Kë këtu është I... AliExpress. Në AliExpress e kam blerë. Nuk e di sa e kam bler, po nuk është I keq. Pastaj ç'tesha me këto? Në radhë parë do marrim këtë e kam bler në AliExpress. Po e di sa e mirë që është. Kam bler 2 cop mbase 2 euro. Dhe është kështu.
Laps. Po mua më pëlqen, se nuk bie edhe. Ja ti lyem jetë. Është kështu përfundon. Nëse nuk është se e bëj keq, ja kështu. Okej. Okay. Do thoni nuk janë të dyja i saj. Jo, jo, të dyja i saj janë. Shikoni jo, pa shikoj. E mbyllim të gjën. Se kaq ishte, mbarojmë punën këtë. Edhe marrim rimelin. Rimelin L'Oreal. Firmato dhe ky, e hapim, tlap, ja ba, edhe lymë qërpiqkat. Ja, kështu. Ky jo se bënë I ndryshim, ja po. Ja, e lëm njërin sy. Nuk ka një ndryshim. Po, normal që s'do ketë ndryshim. Se kështu është kërës jem së më u ly. Se duhet përdorëshim këte. Okej, okay, ta përdorim njërë të syri tjetër. Dhe ta shikojmë. Gjëgja, bëm shenjë. Okej. Okay. Me që e përdojnë, për lynë njërë që kam që kemë ngritë me këte, këta në këte e lynë pa këte, nuk ka në ndryshim. Okej, okay. E mjullë njërë këte, për parë se me I dhanë dorën e tretë me këte. Në fakt, unë duhet përdojnësha dhe këte, që nuk e përdojnë, që është gabim, po nuk do dalë kështë që nuk e përdojnë. Ka që kishim, për momentin, ne këtë ku që kemi. Okej, okay, kemi. Kemi, për që kemi. Kjo së mbëlqen mua. Kemi këtë ngjyrën. Nga kjo joja. Të gjej një të kujt tjetër e kthejmë prapë. Erdha. Kemi po prapë nga kjo marka. Kemi këtë ngjyrën që na pëlqen. Okej, okay, kemi edhe këtë ngjyrën, po nga kjo marka. Kemi edhe këtë ngjyrën, po për momentin po e lyme me këtë. Okej, okay. Deri këtu jemi mirë. Tani zbërthejmë flokët. I bëjmë flokët kështu. Shikon sa bukur. Jemi të japim dhe I dorë me këtë ti kemi. Po ta harxoj se nuk ka se bën një ndryshim. Hesëm po e japim. Okej, okay. Nuk po harxojmë më shumë. Kjo ishte video për sot, shikohemi në videon e radhës.